Kujtoi se ishte në gjumë, gruaja tmerrohet kur sheh bashkëshortin e vdekur gjatë fluturimit me avion. Një britanik ka humbur jetën gjatë një fluturimi për në Qipër. Ai u gjeti vdekur në ajër nga gruaja e tij. Turisti 63 vjeçar, emri i të cilit nuk bëhet i ditur, mësohet se ka humbur ndjenja duke bërë që gruaja e tij të kujtonte fillimisht se ishte në gjumë, por më pas lajmëroi ekuipazhin. Avioni ishte nisur për në qytetin jugperëndimor të Pahos, ku u dërgua me urgjencë në spitalin e përgjithshëm, por ai nuk e rifitoi kur vetë dijen. Britaniku u dërgua për trajtim mjekësor në orën 23 me orën lokale, por mjekët e konstatuan vdekjen e tij pas mbëritjes.